shkallimi i zezë për mes vagonetave për qirë për jopë. Vagonetat janë butra me zezë. Asë me hecim për para, ju më frini. Vazhdoj. Ju ka së të mbush me qatë tjetër. Tash kemi mbushin me vagoneta me... Me o gjapër. Uarmi! Dhe tash unë e iki pak më lakë, dhe kjo kjo mbushja e vagoneta për o gjapër. A ta që ta bëjo në nivel më atë. Edhe me shpak, më vazhdo më anë i se më... Së gëtë e shpak ti, kërë, thëva në i tash? Ja, kërë bëdan me... Me hitë faka? Hajtë vazhdo pak? A ko, a ko të zirë sa eshte të? Ko? Ko? Vazhdo më në hitë faka. Shërë po qëtë me shpak? Shërë në vishë me gjësë më se dilë për bërë. Ja, ja, si dalën për bërë. Ta është mbushje e vagonetëve që thasë për mes o gjallëqeve. E atas me këtë zidhen që me për që i një mënë pak të eronë. Që e patën fjallën poshtë drunove. Ka druna që vinë dhe të... Nga që otë është punu dhjënatë. Ka dhe të punimeve tona që e kena bërë dhe përkëm para dhe bëtë vite. Pa. Të mjaftën ditën e mirë. Pande, me fatë. Fatën me fatë. Tash e mbyrëm në këtë nëzimin dhe tash e mjaftusëm dhe rrugën që kemi pas tash të të bëjmë nëzimit tjera.